pjesë e jetës, edhe mos t'i shkon vdekja, jeta jonë njerëzore, e cila ka fillim, s'ki shpas kuptim. Në thonë, fillimi pa fond nuk ka kuptim, fundi është aje cili i jep kuptim vdekjes. Pejgamberi alayhi salatu wasalam na ka porosit që në vazhdimësi me e kujtu vdekjen, e cila mes tjerash, kamera e prisha të rezin e knatsive të dunjas, për arsye se dhonja mas knatsive të dunjas, na bon me e haru ahiretin, e aty është knatsia e vërtet. Kështu që nuk ja vlen njeri me e haru knatsin e vërtet, për një knatsi të përkashme. Vdekja gjithashtu që sikur se ka ardhë në citatet të ndryshme, është edhe ajo e cila i ndon të dashurit, edhe në rastin konkret për babën e Hoxhës Zekij, sigurisht që komplet familja edhe dashamirët edhe xhamati edhe muslimanët janë të mërzitur edhe të pikëlluar, jo për shkak se rahmetliu haxhiu ka vdekë, ka ndruar jetë, po për shkak se në shpresa jona shumë e madhe kemi mbetë pa një njeri të mirë. Pra na jemi të shpitarë të Allahut edhe flasim për ato që dimë, jo për ato që s'dimë. Po ajo që ne dimë për këtë rahmetliu se ka qenë njeri i mirë, edhe për këtë arsye mërzitemi, edhe për këtë arsye pikëllohemi, edhe për këtë arsye edhe familjarët kanë arsye të thotë me u mërzit, po njëkohësisht mërzia e tyre, sikur se i njohim na këta njerëz, do të jetë gjithsesi e menaxhuar me gajret, ashtu sikur se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, zemra pikëllohet, syri lëton mirë, po gjuha nuk shpreh tjetër përveç se atë me cilën është i kënaqur Zoti ynë, e ne të gjithë themi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Te Allahu të jemi dhe tek Allahu do të kthehemi. Për ditë e përcjellim dikën këto vore, apëshe kretë janë të freskëta, kretë janë taze, për ditë e bim dikën, nesër neve ka me na pru dikush, e mas nesër ata që na ka pru neve, prap ka me pru dikush tjetër, deri sa të përfundon kje jetë. Në u vazën, për këtë qast, edhe për këtë vendbanim, njeri ju do të me u përgatit. Për arsye se që kjo është ai përfundimi i pashmangshëm. Kretë stacionet tjera të dunjas, njeri mundet me ju ikë, kalon dikon edhe mund është me thonë pëndalim ose s'pëndalim me pushu, mirë po pa ardhë që tu edhe me pushu deri sa të vjetë momenti i kiametit, do më thonë nuk ka qare, andaj do të me u përgatit për këtë punë. Mos të harojmë se në një farë mënyrë këtë obligimet që i kemi pas ndaj rahmetlis jenë përmbush me përgatitjen e gjenazës, me lamjen e gjenazës, me mshtjelin me qefin, me namazin e gjenazës, me përcjelin që ja banëm, ja kemi barë edhe me bot doa për te, për arsye se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në rastet të tilla ju ka thonë njerëzve, lutni për vllajin tuaj se ai tani merret në pyetje. Tash çysh ato na sjemi në gjendje me e përjetu. Mirë po është shumë e vërtetë që vinë dy melaçe edhe sa po varrosurin, e ulin, edhe e pyesin ja parashtrojnë ty tri pyetje. Ato tri pyetje me i shpreh edhe pyetjet apo përgjigjet janë të lehta. Mirë po janë transisje etike, edhe për këtë arsye neve shfrytëzojmë rastin, mi ja përkujtu vetës, edhe neve që hala kemi mundësi me përgatit përgjigje për këto pyetje. Kush është Zoti yt, cila është feja jote, edhe kush është pejgamberi yt. Qitash, derisa jemi gjallë dhe komando shumë letë me thonë, mirë po të nërum vazën kur të nashtrin, e të namlojnë me drasa e me dhe, cili prej neve do tjetë në gjendje me i thonë këto përgjigje. Do tjetë në gjendje vetëm aji cili ka jetu, derisa ka qenë pa mrinë këtë grupë, ka jetu si bas këtë.